izraeli vazhdon sulmet ndaj objektivave të Hezbollahut në Liban, ndërsa ushtria izraelite njofton për vrasjen e një tjetër zyrtari të lartë të grupit. Austria mban zgjedhje parlamentare të rëndësishme për orientimin politik të vendit. Të paktën 64 vet kanë humbur jetën, miliona janë pa energji elektrike nga uragani Helene në Shtetet e Bashkuara. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari. Unë jam Keida Kostreci. Sot në Podgoricë po mbahen zgjedhjet e jashtëzakonshme për kuvendin e kryeqytetit të Malit të Zi, ku marrin pjesë 13 lista zgjedhore. Do t'ju sjellim mendimet e analistëve për rëndësinë e këtyre zgjedhjeve. Laguna e Nartës në Shqipëri, që vlerësohet nga biologët si ndër zonat natyrore të paprekura të Evropës, ka shënuar këtë vit popullatën më të madhe të flamingove. Por sipas studiuesve, habitati i tyre rrezikohet nga planet për zhvillimin e ndërtimeve në funksion të turizmit masiv. Dhe ndërsa udhëzuesit botëror marrin pjesë në takimin e asamblesë së përgjithshme të Kombeve të Bashkuara në New York, organizata bamirëse Oxfam thotë se puna e tyre po dëmtohet nga ajo që e quajnë oligarki globale e super të pasurve që kontrollojnë ekonominë botërore. Izraeli vazhdoi sulmet ndaj objektivave të grupit militant Hezbollah në Liban, ndërsa ushtria izraelite njoftoi për vrasjen e një tjetër zyrtari të lartë të grupit, një ditë pasi u konfirmua vrasja e disa komandantëve, përfshirë e udhëheqësit Hassan Nasrallah. Ekspertët thonë se bombardimet në rritje të Izraelit kanë rritur frikën se konflikti mund të dalë jashtë kontrollit, duke përfshirë ndoshta Iranin, si edhe Shtetet e Bashkuara, aleatin më të ngushtë të Izraelit. Ushtria izraelite njoftoi të dielën se vrau Nabil Kaukun, një tjetër zyrtar të lartë të grupit militant Hezbollah, një ditë pasi grupi konfirmoi vdekjen e disa komandantëve, përfshirë udhëheqësin Hassan Nasrallah. Hezbollahu i konfirmoi vrasjet përfshirë atë të komandantit Ali Karakaj, i cili humbi jetën në sulmin e së premtes që vrau dhe Nasrallahun. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu tha të shtunën se vrasja udhëheqësit të Hezbollahut ishte një pikëthese historike që mund të ndryshojë ekuilibrat e fuqisë në lindjen e mesme, megjithse ai paralajmëroi për ditë sfiduese përpara. Medinat Israel hisla etmol et rava meratsrim Hassan Nasrallah. Ne kemi larë hesabet me dikë që ishte përgjegjës për vrasjet e izraelitëve të panumërt dhe shumë shtetasve të vendeve të tjera, duke përfshirë qindra amerikane dhe dhjetra francez. Nasrallah nuk ishte vetëm një terrorist, ai ishte boshti i terrorizmit, motori kryesor i boshtit të së keqes së Iranit. Ai dhe njerëzit e tij ishin arkitektët e planit për të shkatruar Izraelin, deklaroi ai. Po ashtu, kryeministri izraelit pati edhe një paralajmërim për Iranin. Regjimit ajatollahëve, unë i them, ata që na godasin, ne do t'i godasim. Nuk ka vend në Iran apo në lindjen e mesme që krahu i gjatë i Izraelit nuk mund të arrijë. Ju tani e dini këtë. Ministri i jashtëm i Iranit tha se vrasja e udhëheqësit të Hezbollahut, si dhe një oficeri të lartë të Gardës Revolucionare të Iranit, i cili u vra në të njëjtin sulm izraelit të premtë në Beirut, nuk do të mbeteshin pa përgjigje. Udhëheqësi suprem iranian, Ayatollah Ali Khamenei, u zhvendos në një vend të sigurt në Iran, pas vrasjes së Nasrallahut, than dy burime për agjensinë e lajmeve Reuters. Të dielën, ushtria izraelite tha se forcat aerore kishin goditur 10 objektiv duke përfshirë depo armësh. Dronët mund të dëgjoheshin duke fluturuar mbi të gjitha pjesët e kryeqytetit libanez gjatë natës dhe gjatë gjithë ditës të dielën. Një raketë lëshuar nga Libani u rrëzua në bregun perëndimor të shtunën, duke shkaktuar zjarre, tha ushtria izraelite. Më herët sirenat për sulme aerore u dëgjuan në periferi të Jeruzalemit dhe bregut perëndimor. Bombardime në rritje të Izraelit kanë rritur frikën se konflikti mund të dalë jashtë kontrollit, duke tërhequr potencialisht Iranin si dhe Shtetet e Bashkuara, aleatin më të ngushtë të Izraelit. I pyetur nga gazetarët nëse një inkursion tokësor izraelit në Liban ishte i pashmangshëm, presidenti amerikan Joe Biden tha të shtunën se ishte koha për një armpushim. Zoti Biden u pyet gjithashtu nëse Shtetet e Bashkuara do të përgjigjeshin sulmeve me raketa ndaj anijeve luftarake amerikane në detin e Kuq, dhe ai tha: "Po, ne po përgjigjemi." Një zyrtar amerikan tha se anijet luftarake të Marinës Amerikane që kalonin në detin e Kuq goditën disa raketa dhe dron që ishin nisur nga grupi Huthi.
Përpjekjet diplomatike kanë treguar pak shenja përparimi. Ministri i Informacionit i Libanit tha gjatë një takimi të kabinetit se përpjekjet për një armpushim ishin ende duke u zhvilluar. It's difficult to overstate the significance of. Është pamundur të mos theksohet rëndësia e rastit të Hasan Nasrallah nga Izraeli. Ai ka qenë udhëheqës ikon për mbështetësit e Hezbollahut në Liban dhe për tek kufive të Libanit në të gjithë rajonin për 32 vite. Ai nuk është vetëm një udhëheqës libanez me ndikim në politikën libaneze, por ai është në krye të projektit iranian në rajon. Aktori më i fuqishëm jugshtetror në Boshtin iranian i vendosën në kufirin verior të Izraelit. Pra, është një ngjarje shumë e rëndësishme si brenda vendit për Libanin dhe të ardhmen e tij, por edhe më gjerë për rajonin dhe konfrontimin iraniano-izraelit. Për ekspertët e tjerë, vrasja drejtuese të grupit militant Hezbollah është një pikë e mundshme kthese për një konflikt të madh në Lindjen e Mesme. This could be the trigger for a major conflict in the Middle East. Ky mund të jetë shkas për një konflikt të madh në Lindjen e Mesme. Çfarë do të thotë kjo? Kjo mund të jetë një intifadë e tretë në Bregun Perëndimor. Mund të ketë më shumë luftime. Sauditët të zhytën atë që quajnë Vietnamin e tyre kundër Hudhëve, ndoshta sirianë që shkojnë në Golan. Kjo mund të jetë një luftë e madhe, shumë e madhe. Shqetësimet janë rritur për mundësinë e konfliktit më të gjerë. Izraeli ka mobilizuar brigada rezerv dhe thotë se është gati për të gjitha opsionet, përfshirë një operacion tokësor. Izraeli nuk do të mund të kthejë në mënyrë të sigur qytetarët e vetë në shtëpitë e tyre në veri të vendit në kushtet e një lufte të gjerë me Hezbollahun ose Iranin, tha sot zëdhënësi i sigurisë kombëtare të shtëpisë së bardhë John Kirby. Izraeli ka deklaruar se objektivi i tij është që të mbrojë zonat e tij veriore nga raketat e Hezbollahut dhe të mundësojë kthimin e mirë banorëve të shvendosur. Një luftë e gjerë me Hezbollahun, aq më tepër me Iranin, nuk është rruga e duhur për të arritur këtë objektiv. Nëse do që t'i kthesh ata njerëz të sigurt në shtëpi, ne besojmë se rruga diplomatike është rruga e duhur, tha zoti Kirby për rrjetin CNN. Shtetet e Bashkuara po vazhdojnë të diskutojnë me izraelitët mbi hapat e ardhshëm të duhur, tha ai. Rezultatet paraprake tregojnë se Partia e Lirisë së Ekstremit të Djathtë ka epërsi ndaj konservatorëve në pushtet në votimet e sotme në Austri dhe duket se po shkon drejt fitores së parë në zgjedhje parlamentare. Parashikimet e televizionit publik ORF, bazuar në numërimin e pjesëshëm, tregojnë se Partia e Lirisë ka siguruar 29.1% të votave, ndërsa Partia Popullore Austriake e kancelarit Karl Nehammer 26.2%. Socialdemokratët e Qendrës së Majt ishin në vendin e tretë me 20.4%. Herbert Kickl, një ish ministër i brendshëm, synon të bëhet kancelar i ri Austrisë nëse parashikimet konfirmohen, gjë që do ta bënte partinë e tij të parën forcë politike të ekstremit të djathtë që fiton në zgjedhjet kombëtare në Austrinë e pas luftës së dytë botërore. Por për të bërë udhëheqës i ri Austrisë, atij do t'i duhet një partner koalicioni dhe rivalët e tij kanë thënë se nuk do të bashkëpunojnë me të. Një fitore e Partisë së Lirisë do të shkaktonte mosmarrveshje brenda Bashkimit Evropian lidhur me luftën në Ukrainë. Shirat masive nga uragani i fuqishëm Helene në Shtetet e Bashkuara kanë lënë njerëz të bllokuar pas tre dhe në pritje për të shpëtuar, pasi kanë filluar spastrimet nga një stuhi që shkaktoi vdekjen e të paktën 64 vetëve, shkaktoi shkatrim të gjerë në të gjithë juglindjen e vendit dhe la pa energji elektrike miliona njerëz. Helene mbriti në Shtetet e Bashkuara në Florida si një stuhi e kategorisë 4 të enjtën vonë, me era me shpejtësi 225 km në orë. Nga atje stuhia u shvendos me shpejtësi përmes Georgias. Pasi humbi fuqinë e uraganit, Helene shkaktoi shira të rrëmbyer në Karolinën e Veriut dhe të Jugut, si dhe në Tennessee. Stuhia është ndërruar tani në një ciklon post-tropikal. Ajo shkaktoi përmbytjet më të rënda prej një shekulli në Karolinën e Veriut. Helene shkaktoi vdekjen e të paktën 25 vetëve në Karolinën e Jugut, duke u bërë cikloni tropikal më vdekjeprurës për shtetin që nga viti 1989. Viktima janë njoftuar gjithashtu në Florida, Georgia, Karolinën e Veriut dhe Virginia.
Sot në Podgoricë po mbahen zgjedhjet e jashtëzakonshme për kurvendin e kryeqytetit të Malit të Zi, ku marrin pjesë 13 lista zgjedhore. Në këto zgjedhje kanë të drejtë vote afro 146.000 votues, të cilët zgjedhin 58 këshilltar për kuvendin e Podgoricës. Analistët i konsiderojnë të rëndësishme zgjedhjet e Podgoricës dhe i shohin ato si një provë për zgjedhjet e mundshme të jashtëzakonshme parlamentare, të cilat, siç njofton korrespondenti i Zyrit Amerikës Ali Salaj, mund të ndodhin për shkak të paqëndrueshmërisë ende të theksuar politike në vend. Sot në Podgoricë mbahen zgjedhjet e jashtëzakonshme për kuvendin e kryeqytetit të Malit të Zi, ku marrin pjesë 13 lista zgjedhore. Në këto zgjedhje të drejtë vote kanë afro 146.000 votues, të cilët zgjedhin 58 këshilltar për kuvendin e Podgoricës. Rënje pushtetit në Podgoricë ishte pasojë e mos marrëveshjes dhe ndarjes së partisë që mban pushtetin në Mal të Zi, Lëvizjes Evropa Tani. Partia u nda mes presidentit aktual Jakov Milatovic, i cili ishte një nga themeluesit e saj, dhe kryeministrit dhe kryetarit të kësaj lëvizjeje Miloj Kospajić. Analistët i konsiderojnë të rëndësishme zgjedhjet e Podgoricës dhe i shohin si një lloj testi për zgjedhjet e mundshme të jashtëzakonshme parlamentare në Mal të Zi, të cilës sipas disa vlerësimeve mund të ndodhin për shkak të paqëndrueshmërisë ende të theksuara politike në vend. Këtu kemi të bëjmë me atë se kush do të dominoj politikën këtu, në politikën zyrtare këtu në Mal të Zi, sepse duhet marrë parasysh se Podgorica, kush e ka pushtetin e Podgorica, atëherë duhet marrë parasysh se ai do të dominoj edhe politikën zyrtare, kryesisht edhe politikën zyrtare këtu në Mal të Zi, dhe besoj se ekziston mundësia që rezultati i zgjedhjeve vendore këtu në Podgoricë ta determinojë në të armën politikën zyrtare këtu në Mal të Zi. Edhe analisti dhe njohësi mirë i zhvillimeve politike në Mal të Zi, Xhedet Pepiç, mendon se partia në pushtet do të psojë humbje në zgjedhjet lokale të Podgoricës. Ovi izbori su posljedica svađa u samim partijama. Ove izbore su proizveli sukobi unutar samih partija, sukobi u samom... Këto zgjede janë pasoje mos marveshjeve brenda një force politike dhe në këtë situatë partija në pushtetin në Malit të Zi ka gjasa reale të pësoj humbje. Me gjitha të mendoj se ndarje të thedhe dhe inatë ndër partijake do të ndikojnë në formimin e qeverisë qëndrushme lokale, tha zoti Pepiç. Zgjedhjet e mëparshme për kuvendin e kryeqytetit u mbajtën në tetor të vitit 2022, ku pas gati 34-sh Partia Demokratike Socialiste veç presidentit Milo Gjukanovic humbi pushtetin në nivelin shtetror dhe pastaj në kryeqytetin Malazez në një val ndryshimesh të përgjithshme politike në shtet. Mali Zi ka rreth 633.000 banorë dhe rreth 180.000 prej tyre jetojnë në Podgoricë sipas regjistrimit të vitit 2023. Për Zërin e Amerikës nga Podgorica, Ali Salaj. Laguna e Nartës në Shqipëri, që vlerësohet nga biologët si ndër zonat natyrore të paprekura të Evropës, ka shënuar këtë vit popullatën më të madhe të flamingove. Por sipas studiuesve, habitati i tyre rrezikohet nga planet për zhvillimin e ndërtimeve në funksion të turizmit masiv. Siç njofton korrespondenti Raymond Kola, aeroporti i madh ndërkombëtar i Vlorës po ndërtohet fare pranë zonës ku jetojnë flamingot dhe pritet të vihet në funksionim sipas autoriteteve vitin e ardhshëm. Laguna e Nartës në Vlorë këto vit ka dhuruar pamjem reslënse të kolonive të mëdha të flamingove. Pejsazhi që vlerësohet nga biologët si ndër zonat natyrore të paprekura të Europës, i ndron her pas here ngjyra, ndërsa në zemër të lagunës, flamingot kërkojnë ushqimin në ushtritë e mëdha plot ngjyra. Studiuesi i shpendëve Mirjan Topi thotë se këtë vit është regjistruar një shifër rekord e popullatës flamingove në lagunën e Nartës. Vera e këtij viti shënoi një rekord të ri për sa i përket numrit flamingove të pranishëm në lagunën e Nartës, çka arriti deri në 5300 individ ose deri në 4% të popullatës europiane të këtij lloji, çka e bën këtë zonë një nga ligatinat më të rëndësishme në Mesdhe për sa i përket jo vetëm flamingos, por edhe lloveve të tjera të shpendëve. Cilësia ekologjike e zonës ka ndikuar në rritjen e popullatave të flamingove, donë se ata nuk folezojnë në Shqipëri, thot më tej zoti Topi. Unë në fakt e shoh të vështirë, bazuar në kushtet aktuale, apo rrethanat aktuale, të shqetësimit që gjenerohen vazhdimisht në zonën e pejsazhit mbrojtur Vjosnart, që flamingot të folezojnë, pra të krijojnë kushtet e folezimit, sepse në atë zonë
sikundër dihet po ndërtohet një aeroport dhe ka plane për ndërtimin e strukturave tjera të mëdha për turizmin masiv e tjerë e tjerë, çka në thelb prishin atë që quhet integritet ekologjik I ekosistemit dhe rrjedhimisht do afektojnë popullatat e jo vetëm flamingos, po të gjithë shpendëve të egër. Ndërtimi I aeroportit të Vlorës sipas qeverisë shqiptare sjell një zhvillim turistik të këtij rajoni dhe përmirëson ekonominë e banorëve, ndërsa organizata shqiptare për mbrojtjen e mjedisit e kanë kundërshtuar këtë projekt. Përfaqësuesi I organizatës për mbrojtjen e natyrës, Dion Vorpsi, thosë organizatat mjedisore kanë bërë një padinë ndaj organizmave shtetërore që lejuan ndërtimin e aeroportit në një peizazh të mbrojtur, ndërkohë që ende gjykimi është në faza fillestare. Janë disa çështje mjedisore që janë në gjykatë. Çfarë shihet në rastin e aeroportit Vlorës është që gjykata më shumë e ka zvarritur çështjen duke e pasuar sa në njërën shkallë në tjetrën dhe ende nuk ka menaxhuar që të filloj çështjen, duke mos legjitimuar dhe organizatat në shkallë parë, një drejtë që jep konventa e Arusit e ka dhënë gjykata e lartë. Kjo është shumë e dëmshme pasi punimet atje vazhdojnë dhe mund të përsëritet pavarësisht se është një precedent I ri, mund të vazhdojë dhe të përsëritet edhe për çështje të tjera, duke sjell largimin e banorëve lokal, e demotivimin e atyre që janë mbrojtjet mjedisit për të mos I ruajtur më burimet natyrore. Tashmë për fat keq, me ligjin e ri të zonave të mbrojtura, lejohet ndërtimi I infrastrukturave të mëdha turistike në zonat e mbrojtura. Pra çka nënkupton zhvillimi I turizmit masiv, që në thelb nga pikpamja ekologjike është I paqëndrueshëm. Punimet për ndërtimin e aeroportit të Vlorës vijojnë dhe planifikohet të përfundojnë sipas autoriteteve brenda këtij viti për t'ia lënë vendin vitin e ardhshëm për gatitjeve për operimin e mëtejshëm. Ndërkohë në dy zona në Zvonez dhe në Sazane dhe supermarsi amerikan Jared Kushner ka propozuar investime në turizëm. Investimi përfshin një kompleks të rjetit luksoz Aman në Sazan, ndërsa në zonën e Zvonecit, sipas planit pritet të ndërtohen hotele dhe vila me një kapacitet prej 10.000 dhomash. Për Zyrën e Amerikës nga Vlora, Raymond Kola. Michigani është një nga shtetet që mund përcaktojnë fituesin e zgjedhjeve presidenciale në nëntor në Shtetet e Bashkuara. Korrespondentja e Zërit Amerikës Patsy Wedakuswara shkoi në Michigan ku bisedoi me disa votues dhe ekspertë të zgjedhjeve në këtë shtet. Në dyqanin Jam & Beam, pronari Doug Lee përveç shqitjes së akullorave po shpërndan edhe reklama për kandidatin Republikan Donald Trump në Grand Rapids. And those signs come to us for free. What they want in lieu of free is they want us... A I thot se puna e ti vullnetare për fushatën e Zotit Trump është motivuar nga patriotizmi. I love this country and many people do. Unë e dua këtë vend, shumë njerëz të tjerë duan vendin. Ka një përpjekje për të ndarë këtë vend. Jemi në një luftë civile. We are in a civil war. 15 kilometra më larg, në selinë e demokratëve në qarkun e Kentit, një trajnim për vullnetarë për të bërë telefonata për të inkurajuar banorët të votojnë në ditën e zgjedhjeve. 2016 was very close. 2020. Rezultatet e zgjedhjeve në 2016 dhe 2020 ishin shumë të ngushta. Unë pres që edhe këtë vit rezultati I zgjedhjeve të jetë I ngushtë. Vullnetarët janë çelësi fitores në Michigan. Demokratët thonë se janë të sigurt se do të fitojnë. Numri I njerëzve që kanë qenë aktiv dhe do të vazhdojnë të jenë aktiv në fushatën tonë është një nga më të mëdhenjtë që kam parë që nga koha kur kam filluar të angazhohem në parti. Edhe republikanët shprehin besim. We are hitting tens of thousands of doors. Po trokasim në dyert të 10ra mijëra shtëpive në javë. Është një operacion I jashtëzakonshëm në terren, diçka që nuk e kam parë ndonjëherë në këtë shtet. At this scale ever. Michigani është një shtet I pavendosur që mund të jap fitore nën presidentes Harris apo ish presidenti Donald Trump. Së bashku me Wisconsinin, Pennsylvaninë, Nevadën, Arizonën, Karolinën e Veriut dhe Georgian,
Këto shtete u fituan me një epërsi prej 3% ose më pak në zgjedhjet e vitit 2020. Every voting block is key in a tight election. Çdo grup votuesish është i rëndësishëm në zgjedhjet që pritet të jenë të ngushta. Ka disa grupe votuesish që ne supozojmë se do të mbështesin njërën parti, por vota e tyre nuk mund të merret si e mirëqen. Për shembull, demokratët duhet të sigurohen që të marrin pjesën më të madhe të votave të afrikano-amerikanëve në Michigan. Republikanët duhet të sigurohen që të marrin pjesën më të madhe të votave të evangjelistëve në këtë shtet. Michigani ka 15 vota elektorale që janë të rëndësishme për të arritur numrin prej 270 votash elektorale të nevojshme për të fituar zgjedhjet presidenciale në Shtetet e Bashkuara. Prandaj nuk është befasuese që dy kandidatët e vizitojnë shpesh këtë shtet. Sondazhet tregojnë se ata gëzojnë mbështetje pothuajse të barabartë nga votuesit e Michiganit. Demokratja Kamala Harris e ka vizituar 4 herë Michiganin që kur mori emrimin e partisë si kandidate për presidente në korrik. Zoti Trump ka qenë në Michigan 9 herë në këtë cikël zgjedhor, përfshir 5 herë vetëm në muajin e fundit. Në një tubim fushate në Flint, javën e kaluar, ai u përqendrua në importet e lira të makinave elektrike nga Kina, një shqetësim për shumë punonjës të industrisë së prodhimit të makinave në Michigan. If I don't win, you will have no auto industry. Nëse nuk fitoj, ju nuk do të keni industri të prodhimit të makinave. Brenda 2 deri në 3 viteve, gjithçka do të zhdukej dhe e di që keni një rrjet të vogël. Kjo nuk është një gjë vogël apo e përkohshme, ju mund të mos keni asnjë fabrikë prodhimi. Sindikata e punonjësve të industrisë së prodhimit të makinave ka një peshë të madhe politike në këtë shtet dhe ka njoftuar mbështetjen për zonjën Harris. Por ajo përballet me grupe të votuesve arabo-amerikan, të cilët janë të zemruar nga qëndrimet e saj mbi luftën e rripjes së Gazës. Michigani ka përqindjen më të madhe të arabo-amerikanëve në vend. Në Detroit, javën e kaluar, nën presidentja Harris nuk foli për situatën në rripin e Gazës. Ajo theksoi përpjekjet republikane për të kufizuar abortin, që ka qenë një çështje pozitive për demokratët. Certain people who are in these states. Disa zyrtar të këtyre shteteve dhe ish presidenti i Shteteve të Bashkuara mendojnë se janë në një pozicion më të mirë se një mjek apo një infermiere për të vendosur se kur pacienti i tyre ka nevojë për kujdes mjekësor. Needs medical care. Për të siguruar fitore në Michigan, dy kandidatët duhet të nëzisin pjesmarje në votimit të mbështetësve të tyre të regullt dhe të sigurojnë mbështetjen e një numri të vogël votuesish që thonë se janë ende të pavendosur. Ndërsa udhëheqësit botëror marrin pjesë në takimin e asamblesë së përgjithshme të kombeve të bashkuara në New York, organizata bamirëse Oxfam e akuzon klasën e të ashtuquajturve super të pasur për përkeqësimin e problemeve si pabarazia ekstreme dhe ndryshimet klimatike. Asambleja përgjithshme e kombeve të bashkuara synon të ofrojë një platformë të barabartë që udhëheqësit të diskutojnë çështjet më urgjente botërore si varfëria dhe ndryshimet klimatike. Një raport i ri nga organizata bamirëse Oxfam thotë se takimi vjetor i udhëheqësve botëror po zhvillohet në hijen e asaj që e quajnë oligarki globale e kontrolluar nga korporatat super të pasura. Ata po ndikojnë në krijimin e rregullave në favor të tyre dhe po bëjnë këtë në kurriz të njerëzve të zakonshëm. Kjo po nxit pabarazi brenda dhe midis shteteve. And between countries. Oxfam thotë se jemi në një epokë të pabarazisë globale ekstreme, ku një grup që përbën 1% të popullsisë së botës zotron më shumë pasuri se 95% e pjesës tjetër të botës. Jetojmë në një botë ku shumë nga megakorporatat paguajnë pak ose as pak taksa. No tax, basically. Brazili, i cili aktualisht mban presidencën e vendeve të G20-s, kërkon të vendos një taks minimale për 2% për miliardirat më të pasur të botës dhe thotë se kjo do të siguronte deri 250 miliard dollar. Kjo përpjekje mbështetet nga organizata Oxfam dhe shumë grupet e tjera jo qeveritare. Plani mbështetet nga disa vende të G20-s, përfshir Afrikën e Jugut, Spanjën dhe Francën. Sekretare amerikane thesare Janet Yellen u shpreh kundër masës gjatë takimit të vendeve të G20-s në muajin korrik. Tax policy is very difficult to coordinate. Është shumë e vështirë që politika e taksave të koordinohet globalisht, dhe nuk e shohim nevojën ose dëshirën për të negociuar një marrëveshje të tillë globale.
Ne mendojmë se të gjitha vendet duhet të sigurohen që sistemi i tyre taksave të jetë i drejtë dhe progresiv. Their taxation systems are fair and progressive. Oxfam thot se vendet në zhvillim i shpenzojnë të ardhurat nga taksat për të paguar kreditorët privat dhe bankat. Organizata bamirëse akuzon gjithashtu kompanitë mëdha farmaceutike për ndikimin në krijimin e rregullave për të drejtat e pronësisë intelektuale, nga të cilat përfitojnë aksionerët e tyre. Organizata Oxfam thot se vendet e varfra nuk ishin në gjendje të siguronin vaksinat e duhura kundër koronavirusit, edhe pse kompanitë farmaceutike morën miliarda dollar nga qeveritë për zhvillimin e tyre. U përdorën parat e taksa paguesve për zhvillimin e vaksinave. Në fakt, investimet publike për disa dekadash u përdorën për krijimin e vaksinës mRNA in the first place. Kompania Pfizer i tha zërit Amerikës se u kishte ofruar falas vendeve të varfra vaksinën e koronavirusit, por shumë vende më të pasura kishin bërë përpjekje më të shpejta për të blerë dozat e prodhuara. Drejtuesi i firmës Pfizer pralajmëroi gjithashtu se eliminimi i të drejtave të pronësisë intelektuale do të dekurajonte kompanitë nga ndërmarrja e një rreziku të madh financiar në zhvillimin e vaksinave të tilla, pikpamje që mbështetet nga firmat e tjera të mëdha farmaceutike. Mediat në Afganistan janë ndër më të kufizuarat në botë, por një brez i ri gazetarësh vazhdon të ketë dëshirën për të mësuar mbi profesionin. Edhe gratë të cilave u ndalohet shkollimi në universitetet e vendit, po gjejnë mënyra për studiuar. Shërbimi afgan i zërit Amerikës sjell historinë e tyre. Në këtë klasë në Kabul, një brez i ri gazetarësh po mësojnë mbi median. Por studentët në qendrën arsimore e Vesal po e nisin karrierën e tyre në një kohë të vështirë për industrinë mediatike. Ata thonë se kufizimet nga qeveria talebane e vendit u vështirësojnë ndjekjen e pasionit të tyre të bëjnë karrierë në gazetari. Ata gjithashtu duan të kenë përvojë pune në redaksi të mbetura në vend. Ka kufizime në media. Ne duam që këto kufizime të hiqen. Së dyti kërkojmë nga organizatat mediatike që të na ofrojnë mundësi për të punuar, për të njohur punën në studio. Kaftan Otmanzaj dhe studentët tjerë bashkë me të po fillojnë të merren me gazetari në kushte të vështira. Që kur talebanët u kthyen në pushtet në vitin 2021, ndaj mediave është shtuar censura dhe po ashtu ata janë përballur me vështirësi ekonomike. Dikur një skenë gjallë mediatike, Afganistani tani renditet në vendin e tretë për gjendjen më të keqe të lirisë së shtypit, duke u raditur pak më poshtë Koreës së Veriut dhe Iranit, sipas organizatës Reporterët pa kufi. Megjithatë, pedagogët në qendrën arsimore Vesal thonë se studentët e tyre vazhdojnë ta duan gazetarinë. Ata shpresojnë se një ditë do të jenë në gjendje të punojnë në media. Kufizimet dhe problemet nuk do të jenë përgjithmonë. Kjo qendër ka disa student, por asnjë nuk është grua. Talibanët i ndaluan gratë të arsimohen pas shkollës fillore dhe dhjetra gazetare nuk mund të punojnë më në media. Ato që bëjnë këtë duhet të shfaqen plotësisht të mbuluara në ekran. Rahima Naime është ish lektore gazetarie në Universitetin Rana në Kabul. Ajo thot se gazetaria ishte një fushë e njohur studimi për para se talibanët të rimenin pushtetin. Ka pasur shumë gra me arsim të lartë, veçanërisht në gazetari. Kishte shumë studente që ndronin të diplomoshin dhe të bëshin pjesë medias. Gratë në Afganistan vazhdojnë të ndjekin kurse gazetarie për mes internetit, që pedagogja Naime dhe disa organizata i ofrojnë nga jashtë kufive të Afganistanit. Por pavarësisht trajnimit, ka pak vende pune. Vjetra media janë mbyllur që nga marja pushtetit nga talibanët. Për fat të keq, mediat nuk mund të krijojnë më vende pune për shkak të problemeve ekonomike. Personeli tyre është paksuar. Një zgjidhje mund të jetë që komunitetin ndërkombëtar të ndihmoj financiarisht mediat që të mund të punsojnë këta të rinj të arsimuar dhe që e duan gazetarinë. Ndërsa media në vend përballet me një mjedis të vështirë, brezi i ardhshëm i gazetarëve po mëson aftësi që i nevojitet me shpresën se kufizime do të lehtësohen. Ishin këto materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Ditarin mund të ndiqni drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikos.com, si dhe në Facebook dhe YouTube. Natë e mirë dhe mirëpafshim.